Ami, të lutem, Toni, të lutem. Ne e Më thuaj, kemi po. vendosur. Po. E kemi vendosur dhe jemi të gjithë unanim. Dhe do ta filloj me... Me, me, Ik, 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 Ami, ik. Ua, idiot, opa! Çu, çu, çu. Vrave? Po bëre karambol, aksident, apo nuk ndodhin atë 30 aksidente në ditë në Shqipëri. Quhet edhe kjo në portokalli. Çik e bë çik pistë. Për zoti. Ashtu, ë? Idiot! O idiot! Sa pistolete trash. Apo s'jam edhe rrac tri ma shumë? Më falni të vete të ndrohem pak. Hajde këtu, hajde këtu. Si? A je mirë? Mirë, A je- gjallë. ha? Gjallë. Shyqyr, Po ti bo, si je? qef. Mirë. Je mirë? Mirë, Je i shyqyr. gjithë i polici që njohë? Po, po, po. Ha? Po këtë ku e ke? Kam shpëtu ke? Këtu. Na shpive më. Unë vi me ty që je, po se kam qenë merak. O, për mua? Po, valla. Gjallë, gëzuar, shumë mirë. A Se je- qa meraku? A ke bo pushime verore? Po, pa fare, biles. Ku? Turqi, Greqi, Shqipëri. Halal të bëj zoti. Se po ti? Mu më ka hec ters. Qa thua më O vërë? zot, kom pa vdekjen me sy. Ku? O zot, kom pa vdekjen me sy. Mos më thuaj, po pse, ku në O zhvën? zot, më jepi shpull të vinë vete, o zot. Po na! I thash zotit jo ty, o budall. A, nëse nga trova. Po vetë, se më jepi shpull o zot, thash. Shkova ti gon me bo pushimet verore. Ha, e ku? shkova me agjenci turistike. Ha? Tha mu 500 euro për 10 ditë, tha, 5 ditë në Durrës edhe 4 ditë në Vlorë. Shkollën të vjeçare natën e ke mbaruar. Pse? Po 54 bëjnë 9, idiot. Pu, se budall ky. Çe ke pas matematikën? Në 5 në 5. Shef, pra ne, 5 ditë në Durrës, 4 ditë në Vlorë edhe një ditë na e bëri shkontoj. A bëjnë 10? Po, po, Nuk, s'ma marri mendja, nuk ma marri mendja. Po, Po po. fal, që ke as në matematik. Olli, Olli, Olli Kluzi. tha. Si ishte? Olli Kluzi. Olli Kluzi. Olli Kluzi. Ua, po çfarë do të thonë kjo Olli Kluzi? Më duket se kishte emrin shoferi. Ah, po, po. Po, Edhe ha? unë ishem tigon në sheshin Nënë Tereza me autobus. Po. Fap në autostradë na u prish autobusi. Wow. As dritare, as penxhere, as kondicioner. U kisha pidhë një tep kanoçe birë. Po e pastaj ç'lidhje ka birra? Ha? Ç'lidhje ka birra? Më kapi shurrina. Të lutem, domethënë se nuk thuhet ashtu, thuhet urina. Urina. Ah, ashtu, po. Edhe aha. kapi urina, Po. thash këti, a të zbresi çik tash unë, ndaloj çik autobusin. Po. O budallë, kena ndalu, thash, prish autobusi. Ah. I të zbrit, futem në një arë të shkretuar, e tharë fare, shofi katunar të qajt. Qa thua? Qa ke më burri dhe thash unë? 3 muj para shi, tha, në janë tha gjithë mistrat. Një gjo mu. Eci çik para, eci. Pse thaj? Eci mu se kthej kokën mbrapa. Vishqizme. Pse thaj? Ka për traj breshër tash. E filloi breshrit i gonë. Filloi mistri të ngret kokën. kështu. Se ti është përndaj. Kishte kanale. Shumë bukur pas e. Arritëm Durrës. Pas e ndihmuar bujqësinë. Arritëm Durrës shumë shpejt. Po janë 8-9 orë ishim. Oh, shumë shpejt pas keni ecur. Pik plumi ka ecë. Kujdes, kujdes, se rrezikoni jetën. I thash, edhe arritëm ke veni, Po? shtë shoh, mrekulli ti gon. Ashtu. Ishte i shtëpi përdhese trekaçe. Po? Buz rrugës me Sa? pamje nga trekaçe. Përdhese trekaçe. Po, unë isha në katret. Shumë mirë, pas ke Buz qenë përdhe rrugës fare. me pamje nga rruga. Luksi pa pam. Po, detin besoj e shikoj me sy. Jo, i një autobusi tjetër. Qa thua? Po. Po se ki, nuk e kishim larg një 80 minuta ashtu. Sa? 80 minuta. 80 minuta? Po. Ah, pas ke pas afër fare. E kishit në Lushnjë, në Divjak. Se Durrës. Ah, po, shumë Edhe i bukur. thash grus, hajt pim një kafe poshtë, se më hiku truni. Po. Ulja në lokal kur ja këput gruaja. Ma bu një maki tati mato fato. Sa ajo? Mato, po. Pse e ka pa, do më thënë macchiato ka thënë ajo. Macchiato. ja, gjo në burg. Italisht macchiato, kafe me qumësht. Unë s'di shqip ti më thuj italisht. Po, në rregull, në rregull. Po i them kamarier për të mos ngel dhe unë mbrapa. Ma bo dhe mu një chiamato senza risposto. Ishe ti. Po, I ke kërkuar cappuccino ti. po, ku të gjo në burg? Po, italisht kështu i thon, Sa mos cappuccino. më në budall. Po, tamam, shumë, je i Vje zgjuar mua, tani. a e përsia tu trazu filxhanin tu e pa kamarieri skiç. Sa bëj me e pi, kur shof një mizë mrena. Qa thua? Miza tu e bë kështu. E po se all inclusive. Po pra, shoferi. Po. Hajde që këtu i thash unë. Ça o kjo mis tu mren, a? O tu pa filxhan? Kur ja këputi, mis mrena filxhan, tha? S'ka mundësi, tha, e ke pas në gojë. Pu, pu, pu. Kur ke vaditur misin, pa dashur kjo dhe ja ke bërë, aaaa, Po, po, rri, go, rri, e di si m'erdhi, me kap me ngordh n'dru. Po, e mase të ka thënë më fal, pse të në ngordh në dru? Jo, pse ngordha, nuk e... Po, në rregull, pastaj plazhin? Pastaj plazhin 5 ditë për qef, jena knoq më Durrës. Ashtu, ë? Nga dita 5 thash po i mësoj notin çunit se budall 8 vjeç. Po, Të mësoj çik notin. Po, po, normal, E ashtu. mor çunin për dorë, hajde të kishim babi, ta fut në ujë, luj durët, luj komët. Luj durët, luj Kur shof njonën në ballkon kaq. E dhe kishe vetë shi minifund shkurtër deri këtu. O nënë, ça ishte ajo? Ashtu, ë? Po ishte e huaj. Ah. U, lëvizi era ajo, tet ball dallg në Durrës. E kalove në një, në një dallgë, e thithe? Tiva çikuj unë, i thonë çuni, ik, ik, mami, ik, mami, ik, mami, ik, mami. Edhe fillova t'u bë si i myt. Si, si kërkove ndihmë? Po nuk ja dija. Nuk ja dija emrin, i thash hajde, hajde. Erdhi ajo, Ça? për më dhonë çik frymë, që si... A, frymëmarrje gojë me Po. gojë. Se u bëre si i mbytur ti? Aty u bë eklips tigon. Ua. Hypi si Tu bë. Ajo, a? Po, aty e kuptova që pa komardari nuk bëhet not. Po mirë fare po ke kaluar një Durrës. Po, pastaj ikëm për Vlorë. Vlorë. Bukur. Perla bregdetit shqiptar, natyrisht. Gol. Aty e kuptova që uji është pa ngjyrë. Ça thua? Po, valla. Po pse ke menduar pse ka... Po në Durrës është kaf. Po, a po. Aty e pash ishte ujë pa ngjyrë. Në Vlorë. Kalum çik ai ujti mërdhift, pimi i shishet mërdhift. I ftohtë. Se kështu tani, jo, i mërdhift, po. Po aty na ndodhi tërsi tigon. Mos më thuaj që mbaruan parat. Jo, jo. Po çfarë? Ra zjarr në kodër, dogji autobusin, shtëpinë ku ishim ne, rrobat gjitha plaçka deri në kodër. Po ju. Ne ishim tu u la. Vetëm Apo i kishe kështu ti? Jo, jo, i kisha kështu. Sa budall. Aha. Edhe i pyetëm këta komisariatit, pse, për ça ndodhi ky zjarri? Edhe Po temperatura e madhe, ndoshta temperatura vapa ose në i bari. Jo, temperaturë jo, se fresk ishte 52 gradë, po. Oh, pas keni qenë me xhaketa veshur. Po, kur pyetën atë bariun tha, s'kom fajun tha isha tu ndez cigare ndeles. Po që bariu me Po, po. plas ngrusht. Po, u hap lajmi apo? U hap lajmi, u alarmu fisi, fiksi, shtëpia, kalamoja, gjithë me radhë. U bë nomi, pse keni ardhur me brek? Ashtu, hë? I thash unë, qefi s'ka të pagume. Ah, normale, normale. Po tani dëgjoj mua. Vitin që vjen do shkosh me pushime diku? Kush me? Timi. Kush tha ty? Kush mi? Unë jam dhe kush mi? Satisfaction, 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 satisfaction.